Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Kush është merri më i madh që do të kalojë njeriu? Padyshim është momenti i vdekjes. Padyshim është momenti kur njeriu do të futet në varr dhe njerë dhe do të vinë me lagje do ta pyesin atë. Dhe patjetër që të merri më i madh është ditën kur ai do të takohet me Zotin, ku njerëzit janë gjithë stresuar dhe ky do të jetë për të sigurt vet. Pse? Se ka qenë i pastër në njësimin e krijuesit gjithësisë. Prandaj thot Zoti Xhelel Xhelalu, pra këto do të jenë të sigurt. Vlezër, jo vetëm të sigurt, pra ata do të jenë edhe të uzuar si në këtë botë, gjithashtu të uzuar dhe në botën e përtejme duke shkuar drejt xhenetit. Prandaj Zoti Xhelel Xhelalu kur thot pikërisht atyre u takon siguria, dhe ata janë të uzuarit. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.